Përshëndetje. Të gjithë ne kemi një mendim, por është mençuri të dish kur ta shprehësh edhe kur ta mbyllësh gojën. Në fakt, kur bëhet fjalë për çështje personale, si dhe marrëdhëniet, gjëja më e arsyeshme për ta bërë është të mos jepni mendim përveç se ja u kërkojnë këtë këshill. Fatkeqësisht, ka njerëz që nuk i kufizojnë mendimet e tyre, por ndërhyjnë në marrëdhënie duke shkaktuar dëm te të tjerët. Këta njerëz, jo vetëm që besojnë se kanë të drejtë të gjykojnë marrëdhëniet, por ata mund të shpifin ose të mbjellin mos marrëveshje në mënyrë që marrëdhëniet të shpërbëhen. Në fakt, ka shumë mënyra për të ndryshuar në një marrëdhënie. Këto nuk janë gjithmonë sulme të drejtë për drejta ndaj personit. Shumë herë janë shigjeta me helm që hidhen vazhdimisht. Njerëzit me hund të themi, për shembull, mund të theksojnë të gjitha nevojat që partneri ynë nuk i plotëson ato plotësisht. Ose mund të na thonë se po investojnë shumë në një marrëdhënie, ose na kujtojnë se mund të aspirojmë opsione më të mira. Ata nisin një luftë shkatërrimi në të cilin qëllimi është të minojnë marrëdhënien duke sulmuar vlerën e saj. Psikologët studiues që merren me këto studime zbuluan se njerëzit me një tendencë më të madhe për të ndryhyrë në marrëdhëniet e miqve ose familjet e tyre ndanin dy tipare që ata e quajtën tiparet e treshes errët të personalitetit. Çfarë është treshja e errët e personalitetit? Në vitin 2002, psikologët Delroy, Paul Wahaus dhe Kevin Williams grumuan në mendjet e atyre që do specifikoheshin gjithsesi si njerëz të këqij dhe zbuluan një sër karakteristikash të përbashkëta që ata e quajtën treshja e errët e personalitetit. Kjo bërthame errët e personalitetit përbëj nga narcizmi, psikopatia dhe makiavelizmi. Konkretisht, njerëzit që përpiqen të godasin në marrëdhëniet romantike të njerëzve të afërt ndajnë dy tipare kryesore: narcizmin dhe psikopatin. Personi narcist karakterizohet nga egoizmi dhe një nevojë e vazhdueshme për njohje dhe admirim të tjerët. Ata besojnë se janë të veçantë dhe kanë nevojë për vëmendje të vazhdueshme, kështu që mund të ndihen xheloz për atë tjetrin që i heq dashurinë mikut ose antarit të familjes. Për këtë arsye, ata priren të besojnë se kanë të drejtë të ndryhyjnë në marrëdhëniet e njerëzve që përbëjnë rrethin e tyre të besimit, miqt më të ngushtë dhe antarët e familjes. Në një farë mënyre, ata ndihen të autorizuar të ndikojnë negativisht në marrëdhëniet që nuk u pëlqejnë atyre, siç shpjegojnë studiosit. Njerëzit narcist besojnë se ata e dinë se çfarë është e mira për të tjerët dhe ndjejnë të drejtën të hedhin në erë marrëdhëniet që ata kanë. Nga ana tjetër, njerëzit me tipare psikopatike karakterizohen nga pandjeshmëria e tyre emocionale dhe mungesa e ndjeshmërisë. Kjo veçori i bën ata manipulues të ndjenjave të tjerëve. Njerëzit me prirje psikopatike mund të kënaqen duke ndërhyrë negativisht në marrëdhëniet e një miku ose një të afërmi, sepse dëmton një partner romantik që ata nuk e pëlqejnë. Dëmi i pësuar nga i dashuri konsiderohet thjesht si dëm kolateral. Këta njerëz gjithashtu u mungojnë ndjenjat e fajit dhe veprojnë në mënyrë impulsive. Ata nuk hezitojnë të shmangin kodet morale ose edhe etike nëse nuk arrin qëllimet e tyre. Megjithatë, vlen të sqarohet se këta persona nuk vuajnë nga çrregullimi i personalitetit.
kanë vetëm ato që njihen si tipare të theksuara të personalitetit. Me fjalë të tjera, ata mund të kenë një tendencë më të theksuar narciste ose psikopatike se të tjerët, por pa rënë në psikopatologji. Si të reagoni ndaj njerëzve që përzihen në këto marrëdhënie? Është një pyetje shumë e zgjuar. Marrëdhënia është çështje e dy personave. Nëse nga jashtë vëm re se një person ndryn shumë në jetën intime, është e rëndësishme të reagojmë shpejt, por me kujdes. Para së gjithash, duhet të pyesim veten nëse perspektiva e tyre është e vlefshme. Në fund të fundit, përfshirja emocionale në një marrëdhënie mund të na pengojë të shohim disa sjellje toksike që mund të na dëmtojnë. Prandaj, është e rëndësishme që të reflektojmë mbi vërtetësinë e mundshme të komenteve të tyre. Megjithatë, nëse mendojmë se objektivi i atij personi është të sabotojë një marrëdhënie të ekuilibruar, të shëndetshme dhe të kënaqshme, është e rëndësishme të vendosim atë në krye të asaj para se të jep të përvojë. Është më mirë të tregojni të prerë pa u treguar të vrazhd, por duke u kujdesur që të mos lini hapësirë për interpretime apo ndërhyrje në të ardhmen të këtyre personave. Miq, keni kujdes. Keni kujdes nga këto që u thash. Megjithatë, unë ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni komentet tuaja poshtë videos, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë e therr pas here në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër. Mirë takofshim.